Kryeministri Sali Berisha ka shfryzuar takimin me të rinj të partive të djathta nga vendet e rajonit të Ballkanit për të sulmuar kreun e opozitës Edi Rama. Duke folur për karrierën dhe përvojën e tij në politikë, kreu i qeverisë ndali tek zgjedhjet e fundit, ndërsa u shpreh se pretendimet e opozitës për manipulim të votave u rrëzuan nga gjykata. Berisha u shpreh se zemërimi Ramës e çoi atë në protesta të dhunshme e përpasoi humbi dhe bashkinë. Asnjë vot nuk u manipulua, kjo u vërtetua nga gjykata kushtetuese. Unë i ofrova Ramës të riblesonte votat, por zemërimi i tij çoi në protesta të dhunshme. Mbi 100 protesta zhvilloi dhe pas tyre humbi edhe bashkinë. Sot jeta parlamentare po shkon drejt normalitetit dhe ne po procedojmë reforma. Opozita sot është në parlament, pranuan sot atë që ofrova 2 vjet më parë. Po vijojmë me reformat duke shpresuar që të marrim statusin kandidat për në Bashkimin Evropian. I menjëhershëm ka qenë dhe reagimi kryetarit të Partisë Socialiste Edi Rama në rrjetin social Twitter, ku ai shprehet se Berisha po gënjen si për herë. Fjale e kryeministrit sot para të rinjve, një bluf i madh. Çorodi e gënjeshtra si për herë, turpëruese për shoqërinë tonë. Ora ndryshimit troket fort. Universitetet sot të mbi ngarkuara në dëm të cilësisë, papunësia rinore për vit më e lartë. Programi ynë rilind universitetet dhe ul papunësinë.